Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala tha se vendimi i qeverisë për taksën 100% për mallrat nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina nuk do të hiqet. Qeveria e Republikës së Kosovës është sovrane e pavarur, vendimet i merr vetë, taksa do të vazhdojë të jetë fuqi. Prej momentit kur Kosova është antarësu, sekretariati i CEFTA-t i ka të gjitha ankesat të cilat i ka dërzuar Ministria e Tregtisë sa i përket barierave me cilat ju mballafaqu tregu i Kosovës, tregtarët e Kosovës, biznesi i Kosovës në raport me shtetet anëtare apo në shkruset e CEFTA-s. Këto komente ministri Shala i bëri pas takimit me menaxherin e konkurrueshmërisë dhe inovacionit në Bankën Botërore për fillimin e zbatimit të projektit Konkurrueshmëria dhe rritja e aftësisë eksportuese. Ministri Shala tha se ky bashkëpunim ka për synim eliminimin e barrierave për bizneset kosovare. Përmes këtij projektit me TI-ja është interesuar që të fokusohet që të eliminojmë të gjitha barrierat administrative të cilat i kanë bizneset tona dhe t'i përmisojmë shërbimet gjatë kryerjes së inspektimit. Menaxheri për financa dhe konkurrueshmëri në Bankën Botërore, Mario Guadamilas, theksoi se ky projekt ka për synim të aftësoj Kosovën për të promovuar biznesin dhe eksportin. Kosova ka bërë progres në reformat të të bërit biznes dhe në rangimin e të bërit biznes është përmirësuar nga vendi i 117 në vitin 2012 në pozitën e 44 në raportin e fundit. Eksportet janë duke u penguar në linjë të madhe sa i përket certifikatës së cilësisë, për shkak të mungesës së njohjeve të licencave që lëshohen në Kosovë. Projekti për konkurrueshmëri ka për qëllim të krijoj infrastrukturë cilësore që njihet ndërkombëtarisht dhe që fuqizojnë aftësinë e Kosovës për të promovuar biznesin dhe eksportin. Në këtë takim mori pjesë edhe menaxheri i Bankës Botërore për Kosovë, Marko Mantovanilli.